ambollit. Përshëndetje zoti Eduard, së pari faleminderit që pranuat për intervistën. Së fundi, Qendra e Studimeve Albanologjike ka sjell të ribotuar versionin e defterit të regjistrit të Sanxhakut të Shkodrës të vitit 1485, shtuar edhe tre regjistra të rinjt. Mund na thoni çfarë përfshin këta libra? Së pari faleminderit për interesimin. Siç e dini, Instituti i Historisë është institucioni elitar në lidhje me studimin e historisë popullit shqiptar, veçanërisht për disa fusha ose gjuhë të vjetra, siç është pjesa e bizantinologjisë, studimeve osmane, mund të themi se këtu janë ekspertët ndoshta të vetmit në Republikën e Shqipërisë, të cilët kryejnë studimet e tyre mbi tematika, fusha, burime dokumentare, që janë teje të rralla, por shumë të rëndësishme për historinë e Shqipërisë. Parë nga ky kënd vështrim, duke vazhduar qysh nga viti 2017, Akademia e Studimeve Albanologjike ndërmori një projekt të botimit të disa botimeve themelore për sa i përket albanologjisë, botimet të cilat do të konkretizoheshin me 550 vjetorin e vdekjes së heroit ton kombëtar Gjetë Kaserot i Skënderbeut. Në këtë kontekst, mua mu besua botimi i disa defterve osmanë të shekullit 15, të janë regjistra kadastror. Rëndësia këtyre është sepse dokumentat e tilla, pra të tipit kadastror, janë dokumentet më të rëndësishme edhe të vetme pak a shumë që flasin për periudhën osmane. Edhe vetë shteti osman, si dokument, pjesë më të madhe të korpusit të vetë dokumenteve për shekullin e 15 bazohet mbi këtë lloj regjistrash. Për fatin ton të mirë, regjistri më i hershëm i zbuluar deri tash në periudhën në gjithë historinë e Perandorisë Osmane, i përket zonave të Shqipërisë, është i Sanxhakut Arvanidit, fillon nga zona e Krujës për të vazhduar drejt Shqipërisë Jugore deri në zonën e Thesalisë. Po e të një të zdatë, pra i vitit 1431-32 është edhe regjistri i zonave të Korçës dhe të Përmetit, duke pas parasysh rëndësinë e shekullit, por edhe luftrave dhe periudhës së heroit tonë kombëtar, neve ndërmorëm një projekt që t'i botonim të gjithë regjistrat osman që përkisnin shekullit 15. Në këtë kontekst, këto regjistra janë marrë nga arkiva turke qysh në vitin 1960, janë përkthyer nga osmanolog edhe orientalist shumë të njohur siç është Miqeremia Nina Vexhibuaraja, por kishin mbetur në arkivin e Institutit të Historisë. Sigurisht për përbotimin e tyre duhej punë e madhe sepse dokumentacioni ishte vjetër, duhej rivlerësuar literatura, duhet përshtatur me burime të reja, edhe përgatitur për botim merrte një proces në vete. Duke parë gjithë të kontekst, edhe një regjistër tjetër të rëndësishëm siç është ai i zonave të Dibër, si vitit 1467, pra pikërisht me kohën kur vetë Skënderbeu ishte në jetë, neve e pam si të udhës që të kryej edhe një ribotim shumë i rëndësishëm, siç ishte ai defteri Sanxhakut të Shkodrës, si vitit 1485, e gjitha kjo me qëllimin që në katër regjistra, që janë të gjitha për shekullin e 15, në të përmbledhim pak a shumë një regjistrim të gjithë hapësirës shqiptare të Shqipërisë sotme, le të themi, por del edhe jashtë kufive të Shqipërisë sotme për shekullin e 15, duke krijuar këtu kështu një bazament për studimet e tjera të lluara që do hidhen ose do vijojnë gjatë viteve të ardhme në pjesën e studimeve osmane. Parë nga ky këndvështrim, përveç tre regjistrave të tjerë që tham, të cilat janë përkthyer, por janë botuar për herë të parë, dalin për publikun, duke vazhduar që nga viti 2018 është botuar i pari NVIM, krahas atij korpusi erdhi edhe ribotimi i shumë i vyer i profesorit ndjer Salamin Pullas, i cili sipër nga metodologjia, ashtu edhe nga koha e bërë, por edhe nga puna e bërë, na nxjerr neve përpara një shembull të shkëlqyer të kontributit shkencor që dhanë studiosit shqiptar edhe në ato kushtet vështira ndoshta të periudhës së regjimit komunist, kur kishte përveç aspektet të censurave ose problemeve tjera që kishin bënë në lidhje me linjën ideologjike të shkrimit të historisë,
Kishte edhe kufizime të tjera në çështjen e specializimeve, kërkimit dokumentave, edhe të gjitha këto përbën një problem më vete, por nga ky aspekt është edhe një dëshmi e bukur se si studiusit tanë edhe në atë periudhë, në atë kushtet vështira, arritën të nxirin në pa vepra me të vërtet cilësore. Nëse do të flisim pak për vlerën e këtyre dokumenteve, cila është vlera e defterit të regjistrit të San Xhaku të Shkodrës si burim historik? Vetë regjistrat, ashtu si që thash edhe më herët, për një lexues të thjesht, por edhe për atë që deri diku quhen të kultivuar, duken të thatë, pse sepse këto në përgjithësi japin emrin e poseduesit të një territori të caktuar siç është Timaliu, mund të japin emra fshatrash ose emra personash, edhe pjesën e taksimit. Pra, parë në këndvështrim në pamjet parë, duken si dokumente që janë të vështira për të interpretuar. Por leximi i një studiuesi mund të nxjerrë në pa elemente shumë të rëndësishme në lidhje me historinë e Shqipërisë. Për të nisur në rastin konkret, ne nga këto regjistra mund të marrim parasysh ose mund të evidentojmë aspektin demografik të një zone që është marrë në regjistrim. Pra, sa popullsi kishte një fshat ose dy fshatra, aspektin toponimik, emrat e personave, mënyrën se si ka vazhduar për shembull procesi i pushtimit të hapësirave shqiptare, si e ka ndikuar ky proces aspektin ekonomik, pra ekonomia është zhvilluar apo ka pas të kurë, sigurisht që në periudha të tilla luftrash ose pushtimesh do kishte të kurje, por sa ka zgjatur kjo të kurje. Gjem elementet tjetë cilat janë të rëndësishme jo vetëm për fushën historisë, po edhe për fushat tjetë, për shumë për aspektin e linguistikës, për gjuhësin. Unë do t'jepje një shembul interesant në përgaditin e defterit të Arvanidit, kemi hasër në emra tipik shqiptar, për shembul nësë do jepje një rast, kalon Fatmiri, i biri i Bardhit. Pra, nëse do e mendonim sot, Fatmiri na duket si një emër modern i ditëve tona, ndërkohë që ne këtë emër hasëm në vitin 1431, pra një emër tipik shqiptar, edhe për më tepër është një emër për të bërë fat edhe miç, ka tregon një evoluim ose zhvillim gjuhësor që ka pas Shqipja qysh përpara 500 ose 600 vitesh. Regjistrat në fjalë kanë rëndësi të veçantë edhe në lidhje me proceset e urbanizimit qyteteve, në lidhje me mënyrën se si është realizuar pushtimi osman, por edhe asimilimi ose më vonë proceset e islamizimit, edhe në këtë aspekt rasti i Shkodrës është një rast tetë i veçantë, siç e dim Shkodër ka pas një histori si një qytet i rëndësishëm gjatë gjithë periudhës saj historike. Në periudhën veneciane ishte një kryeqendër me pushtimin prej osmanëve në vitin 1479 është kryer më një herë në një qendër Sanxhaku dhe ka vazhduar duke qenë qendër administrative deri në shpallin e pavarësisë. Më vonë ishte qendër Pashallëku, ndërsa në shekullin e 19, siç e dimi, ishte qendër Vilajeti. Një aspekt tjetër, e cilën e ndryshon qytetin e Shkodrës, po që evidentohet edhe nga regjistri, është ka të bëjë me procesin e islamizimit. Vetë osmanët fill masë kanë pushtuar Shkodrën, kanë sjell kolon në Shkodër. Regjistri i Sanxhakut të Shkodrës është përpiluar 6 vite pas pushtimit Kalas Rozaf. Pra pushtimi është në 1479, në regjistri është 1485, pas 6 vitesh ne vërejm në qytetin e Shkodrës ka 26 familje muslimane. Thuaj se 100 vite pas pushtimit të Shkodrës, Shkodra është i vetmi qytet shqiptar që është islamizuar 100%. Po, sa përshqyrohet në këtë defter pjesa e qendresës së shqiptarëve gjatë periudhës së pushtimit osman? Së regjistri kadastror i koncesioneve veneciane të botuar nga Zamputi për vitin 1416, nëse do e krahasojmë me regjistrin tjetër që po përmendim, tregon një tkurje të popullsisë. E para, e dyta, flitet për vende ose fshata të shkatëruara, vetë osmanët. Në terminologjinë e tyre, të këtyre regjistrave përdorin një fjalë që quhet shenletme ose që është gjallërim. Pra çfarë nuk kupton? Nuk kupton që nëse në ato zone ku ka pas lufta, ka pas probleme përleshje, popullësia e këtyre fshatrave janë larguar ose kanë emigruar. Atë çfarë ndodh? Këto fshatra mbeteshin pothuajse të braktisura
Vetë Osmanët, këto fshatra ju a jepin personave të rinj për t'i gjallëruar, veçanërisht në defterin e Dibrës, po kemi parasysh që pjesa më e madhe betejave të Skënderbeut kundër turqëve janë në pjesën e Dibrës që mund të flasim, mund të përmendim sot, nga pjesa e Krujës, për të vazhduar në Luginën e Drinit, në pjesën e Bulqizës, Peshkopis dhe në Rek, ne hasim mbi 30 ose 40 fshatra që janë të shkatëruara, pra tregon që nga luftra, popullësia e këtyre fshatrave i ka braktisur ato edhe ka ikur. Me qetësimin e situatës, me vendosjen e sistemit, ne vërejmë gjithashtu që ka fshatra të cilëve u kthehet popullësia, kthehen në vendet e tyre. Në të aspekt leximi i holësishëm i dokumentave, neve jo vetëm që na ndihmon në evidentimin ekonomik të situatës e këtyre hapësirave, por edhe në çështje të tjera siç ishte kjo pjesa e rezistencës, e luftrave dhe përballjeve me Osmanët. Meqense përmendët aspektin ekonomik, cilat ishin disa nga ndryshimet ekonomike e sociale që ndodhin në këtë periudhë të hershme të historisë së Shqipërisë. Pikë pari, duhet të themi që shteti Osman ishte një shtet i cili bazohej mbi ekonominë e pronës. Pra ekonomia osmane shfrytëzonte krahun punëtor, pra personin, i cili lëronte tokën. Në këtë aspekt baza kryesore e ekonomisë osmane ishte ajo e një fshatari, i cili bashkë me familjen e vet shfrytëzonte një tokë, e punonte atë, i paguante taksën timarliut, i cili e mbronte atë, dhe në këtë aspekt kështu zhvilloi ekonomia. Duhet kemi parasysh faktin që shteti Osman trashëgoi si nga aspekti gjeografik, ashtu edhe ai politik, perandorin bizantine. Në këtë aspekt pjesa më e madhe e taksimit që Osmanët bënin deri diku ngjanin me taksat e Bizantit. Për shembull, kjo që në periudhën osmane ne e cilësojmë si timarli, tek bizantinët kalonte si pronia, edhe mënyra e shfrytëzimit tokës, sigurisht që kishte nuanca ndryshime, por pjesa kryesore ishte e asaj ekonomie, duke pas parasysh që në atë kohë nuk kishte as industrializim, as zhvillim teknologjik, pjesa më e madhe, siç tham, bazohej në forcën e kraut edhe të kafshëve. Nëse një person kishte një tokë, kishte një pend që për të liruar tokën, ai person taksoi, ishte objekt i taksimit. Nëse nuk kishte kafshë për të liruar tokën, pra duke kjo tregon ose nxjerr në pa faktin që toka ishte burimi kryesor i taksimit osman. Mbi bazën e kësaj vinin edhe pasaj vjelje e taksave, të cilat ishin të ardhurat kryesore për zhvillimin e thesarit të shtetit ose zhvillimin ekonomik. Folëm pak për pjesën e ndryshimeve ekonomike sociale, por në këtë defter ose në këtë dokument vetëm pjesa e krahinës veriore të Shkodrës pasqyrohet, do me thënë kjo pjesë e historisë, apo jepet informacion dhe rreth krahinave të tjera? Në fakt, kjo ishtë një pytje shumë rëndësishme, dhe këtu duhet evidentoj edhe rëndësin që ka punë e profesor Pulahës. Së pari, defteri përmban njësin geografike që përfshin të aso kohë Sanxhaku i Shkodrës. Po të përshtasim me termat e sotëm, përveç pjesës së Shkodrës, përfshinte disa pjesë të Kosovës, nga Prizreni deri në Pej, përfshinte pjesën e Podgoricës së Malit të Zi edhe zonën e Krajës së sotme, cilat akoma janë, siç e dim, janë në pjesën e Malit të Zi, pra përtej kufi politik të Shqipërisë. Një ndër sfidat kryesore ose arritjet në mendimin tim që profesor Pulaha ka në këtë përgatitje të defterit që ka bërë është aspekti metodologjik. Duke pas parasysh që Shqipëria ose pjesa veriore e Shqipërisë kishte pas vazhdimisht marrëdhënie me pjesën slave, dhe duke patur parasysh që në regjistrat osman nuk përmendet karakteri etnik i personave të marrë në regjistër, atëherë vetë për studiusin lind pyetja se si do t'i evidentohet popullsia shqiptare në këto hapësira. Pra nëse një person quaj Radoslav, atë e kemi lehtë ta kuptojmë që ishte, nuk ishte shqiptar, ishte slav. Por nëse një person quhet Joan ose Ivan, atëherë neve nuk mund ta dimë nëse ky Ivani ishte një shqiptar që përkiste rritit serb
të kishës ortodokse apo ishte një serb. Në këtë aspekt, profesor Pulaha ka bërë një punë skrupuloze duke evidentuar pak a shumë edhe kufit më verior ku gjendej popullsia shqiptare. Në këtë aspekt, ai vete dhe i diku e ndan në tre rrath ose shtresa kryesore shtrije në popullsisë shqiptare, të cilat unë i shoh teorikisht shumë të drejta edhe që mund të aplikohen, janë ende të aplikueshme. Në rrethin e parë, profesori, me përmes një arsyetimi të drejt, shprehet kështu thotë, duke patur parasysh në aspektin politik, ekonomik edhe fetar, shqiptarët, krahasim me serbët, kanë qenë vazhdimisht më poshtë, duke patur parasysh që serbët kishin mbretërinë e tyre, ndërkohë që edhe i kishin aneksuar së pushtuar hapsirën shqiptare. Pa nga ky këndvështrim, profesori thotë që në ato vende ku shumica e popullsisë është shqiptare që evidentohet, por ka pak emra slav, do të thotë që sigurisht që kjo popullsi nuk është asimiluar. Ka zona tjetër të cilat mund të konsiderohet si pjesë e mesme, ku popullësia është e ndarë, pothuajse gjysma janë slav, gjysma e hasin me emra shqiptar. Kjo është brezi i dytë, ndërsa brezi i tretë, i cila i bie përtej pjesës së Podgoricës sotme, edhe aty hasen persona me emër shqiptar. Pra çfarë nuk kupton kjo? Nuk kupton që duke pas parasysh e përsind ekonomike, kulturore që kishin serbët, vetë ekzistenca e disa emrave ose vendbanimeve shqiptare në ato pikat më të largëta tregon që këto janë deri këtu arrin te caku ose hapësia ku qëndronin shqiptarët edhe që ishin popullsi e pasimiluar. Si do flisnim pak për pjesën e parimit të ndarjes së tokave, si bëjnë atë periudhë? Sistemi Osman, pas pushtimit të një vendi, kryen aty që themi ne regjistrim të tokave. Kjo ndodhte për arsye se pjesa ose të ardhurat kryesore të shtetit Osmani vinin nga pjesa e taksimit. Si ndodhte kjo? Nëse një vend i ri pushtohej, aty vendosej rendi, vendosej aparati shtetëror Osman, siç ishte qeveritari ose dizdari që mbronte kalan, sepse përgjithsisht qeveritarët e një vendit, pashai ose subashi që ishte ashtu që ndronin në pjesën e kështjellës, vendosej kadiu i cili ishte autoriteti administrativ por edhe juridik i vendit, atëherë kryej edhe ndarje e territoreve. Ndarja bëhej në formën e timareve dhe u jepej personave që ishin të angazhuar me ushtrinë. Këto botime, siç tham, kanë një vlerë të rëndësishme historike, po sa shkojnë këto lloj botimesh tek të rinjt? Problemi është që këto vepra në shumicën e rasteve nuk shkojnë tek duart e lexuesit. Kjo jo vetëm për fajin e studiuesve, në fakt studiuesit në të aspekt pothuajse nuk kanë faj fare sepse puna jonë është që të bëjmë punën tonë. Problemi është sepse këto reflektohen shumë pak në media, në media vizive, në mediat sociale. Mendoj që një interes më i madh institucioneve, por edhe atyre shtetërorë, të cilët e kanë për detyrë që botime të tilla të ndajnë në për shkolla, në për fakultete, në për së paku në për bibliotekat e rrethëve, por edhe promovimet që mund të bëhen, siç është rasti i televizionit tuaj ose programeve të tjera për kulturën, besoj që do ta bënte librin ose punën tonë më të dallueshme, më të dukshme edhe për ato njerëz të cilët ndoshta mund të kërkojnë ekzistencën e një libri të tillë, por nuk kanë dijeni nëse ai libër ka dalë apo jo. Sa faqe përmban libri dhe si është ndërtuar qoftë edhe në rrafshin e subjektit? Duke patur parasysh karakterin e librit, i cili është një dokument bazik, neve si në botimin e tre regjistrave të tjerë, ashtu edhe në ribotimin e defterit të Sanxhakut Shkodrës, kemi përdorur pak a shumë të njëjtën praktik, por qeni i sinqert në mënyrën e organizimit kemi përdorur versionin e parë, cili është i defterit Sanxhakut Arvanit pra në radhitin e defterve, ndërsa pjesa tjetër jemi referuar deri diku botimit të profesor Pulahës, përbohet nga një parathonje e shkurtër, nga një hyrje e gjatë, sepse siç e tregova edhe në fillim, këto janë regjistra shumë të thatë për të kuptuar nga edhe qoftë edhe nga një lexues i kultivuar, prandaj nevojitet që përgatitësi për botim përmes një hyrje të gjatë të shpjegoj deri diku mënyrën se si mund të lexohet ky libër, pra emrat e taksave, timalit, proceset pushtuese, procesi islamizues, aspekti demografik, elementë të ndryshëm. Në këtë aspekt
në rastin konkret, për shembull, hyrja e profesor Pulas është diku te 50 faqe, pra i bie 1 dhjeta e librit, profesori ka bërë një hyrje të gjatë dhe detajuar në lidhje me brendsinë e librit. Ndërkohë që në regjistrat defterin e Korçës, përmetit Korçës të vitit 1431 edhe të Dibrës të vitit 1467, neve kemi vendosur në fund edhe faksimilet, pra dokumentit original në gjuhën osmane, kështu që një studiues mund të krahasoj originalin, ai që e njeh gjuhën osmane, me pjesën e përkthyer dhe transkriptuar që është bërë fillimisht nga Indiri Vexhibuaraja, pastaj është kontrolluar, është përgatitur për botim prej nesh. Me që se përmendët njohësit e gjuhës turqishtes vjetër apo osmanishtes, a mungojnë në ditët e sot me studiues të tillë që hedhin më shumë dritë mbi të kaluarën e asaj pjese të historisë që mund të mbetet edhe e haruar? Departamenti i mesjetës pranë Institutit Historisë këtu në Akademinë e Studimeve Albanologjike, pothuaj se ka studiuesit e vetëm në Shqipëri për disa gjuhë që tashmë njihen shumë pak, si që është gjuha osmane, gjuha e vjetër greke, gjuha e latine, dhe po të shohim edhe në rafë shkontar, pra në Shqipëri, numri studiuesve që njohin të gjuhë është shumë i pak. Për të ardhë tek ata që njohin gjuhën osmane, është një numër shumë i pakët, nëse do të kemi parasysh volumin e madh të dokumentacionit osman që neve kemi në arkivin qendror të shtetit, por edhe periudhën e gjatë historike, janë pothuajse 4 ose 5 shekuj, shkrimi të cilave i gjithë është në gjuhën osmane, dhe nuk ka studiues që të mund të kuptojnë të gjuhën dhe të kryejnë studimet. Fatkeqësisht, ky është një problem që nuk mund zgjidhet nga ne si persona, është një problem që përket më tepër shtetit. Nëse do shikojmë vendet tona fqinje, siç është rasti i Kosovës, ndoshta i Maqedonisë, Bullgarisë, vetë shteti përmes bursave të veçanta trajnon student të doktoraturës për të mësuar këtë gjuhë që quhen gjuhë të ralla. Fatkeqësisht neve në Shqipëri tashmë nuk kemi njerëz që njohin serbishtën e vjetër, që njohin gjuhën bizantine ose greqishtën e vjetër. Kemi shumë pak, kemi vetëm 2 ose 3 kolegë. Pra tregon që shteti shqiptar në këtë drejtim do duhet të bëjë më tepër punë, sepse kjo nuk është një nismë që mund ta bëjë një person ose dy persona, por përgatitjen e një njohësi të mirë për shembull të gjuhës osmane duan minimalisht një periudhë diku te 14 ose 15 vjeçare. Por përgatitjen vetëm e një studiuesi, ndërkohë që siç thash edhe më herët, neve kemi pothuajse miliona dokumenta nëpër arkiva që janë të gjuhës osmane dhe nuk